İyiyim hadi ya. Alo alo tamam. Adam Sandra istedi. Duda Indro Great Austin. Fitova rime bra. Se to nal. Se YouTube-ja mandrej ke kodin vet. Është kodi që duhet me i live me to. Mandrej ke kodin. Ketë kohën. Ta shi edhe jarë vërsi. Mas në ima që t'ja si i konektun. Po, t'ja. Ka nërë suba të mirë, të di, ndoko që jo, po ne, kësi. Se prej ke kodin, jo s'ku prej kone kodin. Jo, po se bada shajta edhe e shkruva kësi. Po tash ma davi live se po. Me qëllë rëman. Që qëllë edhe një. Dhe farë për shumë. Më falë dhe këtëve për kësë. Për subscribe e për support. Jo, tash mbjaj me najt 20 orë, se 4 orë këm bo lajt. 4 orë së e vje, e 1, 2, 3. 4, ka më në vje. Ka më në vje 10 saat ju në minarë, që në 10 e këmë një. 10 saat ju në minarë. Në 10 jem këna minarë, që kemë që në. Ja, na unë. Ti e ku shkaj përë? Po. Andrejt, ku gëtë tit. Pore e ku në tit që vete. Pa, ka tërë tërë. Andrejt që më të nësullë të subscribe, ka në në po. Ka shku shka qëllë, që ka leja ndo gësa. E bro i rëllë. Nëse jërë të promë se jërë. Kushti ka nësën lojë e lojë në në. Bërë kjellë. Apo qenë më rruma, po vërba. A ki rruma bjerë? Jo, vëlla, që i tham qatë, dikosh? A ti tham? Po thuj. Ha, dit jam të kush pi qatë që në një, kush ka rrumë njerë? E ma dejmi se vend qaron ki i bro. Këng qëror. Këm dalë, prash këm rrës, di qëka jam. Kallë gjëni kush ka rruma. Qëtën qatë, në veqe përmeni jamë. Gjëtina që përmeni jamëri. Qaj e qëj rrumen. Tjertë jo. Qa të gjën? Qëtën ati borës.
Si jo la ma drejke kodi ma që këti s'jel live me kit card. A që që t'ke. Gjakova bërë të kanal se s'ka dosh me agju rrym. Unë kam, Viktor për të kësa e pishë të alisë. Jo jo, më sëse. Hajde, Leonid Elçani. Leonid Elçani tje që lërumin squad. Edhe i qanë maskarit të gjoni. Hajde se smushet, zbesej që smushet një qënë. Leonid, ti që lëvro? Qëllë edhe shpërndaj ID-at. Edhe, Gjana, hinti spectate. Po. Ok, Gjoni në le spectate edhe më shill atjetër. Ves Gjoni në spectate, i shpërndaj ID-at. Edhe prit në qatë për të dhe Gjoni, tani shkën. Gjoni për të sartë t'ja bën. Shpërndaj desh të Gjoni tani atë tënë. Ta shbro të shty një një ora. Ah, ja, më dhejt natës kom i naltë, të të jera me... Kujtë i thami qelë birë? Një Leonid Elçani, është me profil... Në adhe në guest që ka profilin thjesht, YouTube-ja që... Njone i qek të e bje. Sta që ka më këtëne. Hajde gjamaj t'i bojna 40 like au. Bo ne e qoke ha, kryshme. Aja ma dejma ki luti mo mobile t'ashme PC lun. Po. Ndro muzikë në background, s'pe di qfarë me lun bro. Aj që e dhjet e t'jala? E ma nalë edhe jala, s'ta ka qohen. Po, i ka qohen gjon. Që, mos po. Pret mos pi qoj tonë. Te te për mene. Kjarë bërë shkanëm qelë atë filmora, familje. A ki qërëzën këta prejkë pa hirë, ja ki bërë? Qek, mi të bejak. Sa taj kom bo me ma qita të... Që gjënë t'i shpërndoj të bro, dhëmë të te. Qërë dhe majtë e ndrova pak më dhe ikën. Tu i kine e dhja tali e i ka që bunis për moda. Si Pablo, esko, lekjom, tu bu, bismillah, tu thon, zot falma, se m'kindur, me kat, haram, vizuri, boj kombo, falim dirit, zot i ma për talentin që ma ke dhun, jom feru, këtu ku mod pizero. Ti fa heke mo këtë m'ki, se mod, që t'jem tash e këtë që farë loje, kome lujt. Gjord Gaming TV, falderit për subscribe. This knowledge for music. Loja që kom i lujt, a kom në i lujt të posht, jo. Kom i lujt Fortnite, PUBG Lite, CSGO The First, Call of Duty. Kjetu në i luj, a kom të në jonash, shkom. Fortnite, CSGO, PUBG Lite, edhe The First, kom e hi. Jen me Alin, o dog, o pysh. Sot është zuva nas një sprov. Kur skate bashk, ta shtër muhe me më po push të loj. Unë fituva, vëtë tuva, qka kon full. Se, dikin e dosh fiture, këndër me edin e s'kini vole. Dikin e dosh fiture, këndër me edin e s'kini vole. Qëpse do me i kishin, qëpse mu dojt po mnjekin, qëpse ali jo mi njejti, qëpse për mu po besin, qëpse vko për karës qoqen hit, qëpse me i djen të postoj shdo dit, zdip se me i tim kur më gësh dhe dit, s'po e s'kam post më veronit, jo më rrit pa kur gjë hit. Ada, mërkjad, është të din. Ka shti mu koni prisht e me funu shdo nash dhe dit.
si Pablo Esco, lekjom të bu Bismillah të thonë zot falma se m'kindo Me katë haram, vizori bëj kombo Falim dirit zot i ma për talentin që Alb, heke ato privat burë Do shme ik privatin për me dollë Që në YouTube e, që shme ik privatin I can't see my mind overhypes me I'm lost and I'm hiding it lost in a hill ain't no angels around my side I'm lost in a hill they cut my wings so I couldn't fly I'm lost in a hill can you feel the pain that I have inside Hello, this is Jim. Si Pablo, Esco, Lekjom, Tubu, Bismillah, Tothon, Zot Falma, Sem Kindor, Mekat, Haram, Vizori, Boj Kombo, Falim Dirit, Zot Ima, Për Talentin, Që Ma Keldon, Jon Ferro, Këtu Ku Mot, Pizzeros, E Keq Fadu, Si Pablo, Esco, Lekjom, Mebo, Bismillah, Tothon, Zot Falma, Sem Për kënë s'pejnë me dogën e malin? Të vete Për moj bërë qa sa ju rrinin trap trap Ti vete gishi he he Ha ha edhe hi hi I thash me veti mere Moje folje kiki I thash për du dashni kiki Unë beqin shtishti Bizi o mobili so për lek Po ma vonimi so rap Qa ju të shqipe boni ju Peko pjoni keq E di që ti në zam gom ki Dull për mësem shef Sa e dal pi bani se s'y mja bot koncert As një pi juve so ma i veçana Se tim se po ham për dit Si qaj që pëdhu jeti Ne zhru së vini Deadly Brejt i qëtet jom edhe njo Njo i vet mi une jo me dit Me nëse qash ki bole, hajde dejte stop Edhe këshyre vet kush ka i jom Jom lutu prit që tre vjet ju fallin me Jem, se t'bo gjadajt nisli, fët ja start, po që ka qëll rrume për ato dhe Ju kejt mu po mdup nit njej, shablon o shablona E, kejt qka du me po me po së qeshe Kjo në niki E, s'mun me po s'na fok nëse si vedret E, s'me di qka i t'u thon se s'po t'marvesh Unë moj bërë qa sa ju rrinin trap trap Ti vete gishi he he Ha ha edhe hi hi I thash me veti mere Moje folje kiki I thash për du dashni kiki Unë beqin shtishti Bizi o mobili so për lepo ma moni Start Ora, kifë lullë, dhejt Ti pëmbeta e pi, ti pëmbeta i pa tjetë që po E qiva dyhe e mo nuk i qi pa tjetë që jo Pa tjetë që jo, pa tjetë që jo, pa tjetë që jo Ta e din që më wow, wow, halë fillimi në kërt Pa tjetë që po nësa hanë ka tash ma vën shkon përsh Po, edhe po, po, tal që ti e me po Jo bitch wallin well, o ma po, veç me mori jo Ose veç me qi, konto, rama, nek, nek Halo, si
Kila rrume vesh me first back gang. Isi alë findo nuno for me a back gang. E tia tringin tal, yeah, I want my slang back. Pa tivë që po, pa tivë që po. Pa tivë që po, pa tivë që po, pa tivë që po. Pa tivë që po, pa tivë që po. Pa tivë që po, pa tivë që po, pa tivë që po. Pa tivë që po. Se ki pas ma fe. Në kom në ra. Remember bash, ah, bad. Need you shoot on this, you shoot me straight. Yeah, do ya para keep back. My body yell back. Damn, what is game with chili set? Yeah, yeah, yeah. But did you pull? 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 Pak vrejt, po po pak vrejt. Dogi më së përkeni. Ta shë shkanë dogi me pala. Ugly shit, fine. You can follow me on Instagram. Who's the new
që që një ve njëti kuhat në të dam. Ja i të pësi këzani të olë tam. Ja fuck you bitch, bësh i ogu shi i pan. Qa do lek që je kon tu i një pin je. Qa gjithër sot mës me nejt tegit seve. Qa do lek që je kon tu i një pin je. Qa gjithër sot mës me nejt tegit seve. Jo mbejti no sex, edhe ju e dini bad. Ja roma seri jeti before për qytet. E qytetin tem, ja për i ronë në map. Ju kejt një i sick koleksion për binet. Qa ga smoke full. Për keq ata që ma shpine për mu hoj. Muj në men full. As për i pop, as për ku zhokta. Une jëm kon broke. A më mos me më shku qa ty thun. Ne jëm kon për kejt. Une jëm shkoll. Zdi qysh për mujn me rajt vetën që si unë me bo. Zdi qysh për pali ju për rrugën një sagam. Kusht dë një që njuve njëti kuhat në së dam. Ja i të pësi këzani të all time. Ja fuck you bitch për shi ugly shi i fan. Zdi qysh për pali ju për rrugën një sagam. Po po ka copyright. Do kom që do dole për një personi ka copyright. O, me së linga, da drejt. Qati që për jeb, zemë juve ja i mamin. E, jo, na, keni thonë në loja deri sa jashtina kain. Droga, për mu uko njejti për ty që shukon shkolla. Gjona, i ku mojt pangolla ti man gushta se vet mamin. Veprat na dalojnë, një mat vuglja na mat moja. Bona, kënor qytetin tem, venin e por që që hopa. Zdi qysh bo këllin ju për rrugën një sagam. E drejk, pa, pa, për drejk. Zdi qysh një që njëve njëti kukat në të dam. Ja i të pësi këzani të all time. Ja fuck you bitch, për shi ogli shi i fan. Zdi qysh bo këllin ju për rrugën një sagam. Kusht dë një që njëve njëti kukat në të dam. Pa, kamë rruma, Qështë për aktivizën kujnë, sa pëse qëmë ka lagë e sene. Kajtimi i poshka të ka e Pahillu këtemi. Jump is it for the game. Me drejt ka pas lag, shtë t'gut. Dogi, that's what I was going to do.
O bro, po, a jetu një. Okej, të po falë më zbërtet. Po ti, po më gjumë burë. Hajtë se kohallo. Hajtë, ajo së këtë e ve për gjithë. Ajo së këtë më pyrë dhe shkë legë. Po rrën me Gjonin bro, t'kam su fore. Ja, ja. Je bo faragji. Uni kju, uni kju faragji. Je bo tash. Kryu, kryu, bedre. Hajt, hop. Sej, jetëm pëngur rogat. Po da ty se jujnë Gjakovës. Jo, një lizaj bashke, adin. Po më nëj, adin dy i bleni bashk. Atë në farë. Si sjef ko jetë, sjef ko jetë. Do... Para, sëm të në i pëllohet. Të mështë të dojë pa gjëndë. Komplet dhe ditë dje. Kërë më në ratë të mda. Gjujta është gjujtë, gjujtë gjujtë të tëtë. Kësht ka i vit tavolinjes për kryt, shtu. E t'kërë në taj, jo. Këm që gjemi në shërë, bravo. Und nach 20 Riesen und wir teilen sie auf. Ich geh nie minus, ich kann nur plus rechnen. Ich bin zwar sitzen geblieben, doch kann viel umsetzen. Viel gesehen, aber nichts gesagt. Immer aufrecht, wenn ich vor dem Richter saß. Sitze hoch, doch ich rolle tief. Schach mal rot aus dem Teil, so verbunden. Schieß mich rot, sag mir Worte B. Ich bring den Tod und ihr solltet fliehen. Graue Dollar. Projektile, die sich in der Trommel drehen. Und wenn ich schieße, wirst du sie nicht kommen sehen. Besser geh mir aus dem Weg, denn ich kenne kein Pardon. Nessa hier kann doch Problem ohne Witte Thema Horn. Sie haben mich nass, das ist wie die Mio Bug, Bug, Bad, ihr Mann, ja, da fehlt mir die Hand. Nicht so für Diamant, der Automat, das ist die Grüne, schon fehlen, ne spät, wie er denkt. Nicht so Kobe, die schon steht, da ist Chef. Nicht so voll in die Schakäsch, Rugi Pass. Jön, Sohn, du Bullet, du musst das. Schaut uns vom, komm um ihn bei Juven Internet. Vai, vai, vai.
Jam në gjiro, bingo, se po zingo. Po vjen kilo, kilo, vesh ma miro. Jam në gjiro, bingo, se po zingo. Po vjen kilo, kilo, vesh ma miro. Tele bingo, bingo, po po bingo, bingo. Po vjen kilo, kilo, po po bingo. Kam e gjiro, gjiro, tripa tilo, tilo, tripa tilo, tilo, pa apes janë zina. Kam e gjiro, gjiro, tripa tilo, tilo. I'm the fucking go, yeah, I'm the fucking go. Qësi sende s'mun me bo, për shep tajt që u bon ato. E rogi gërshin gojt s'mon mun me fol. E kom si temën shabës mun me fol. Burr, burr, yeah, I feel like Gucci, man. Tablo këj që i këti njës. Right there, a ju lutin se pëm shet. Fër, fër, stili ju vë stili. Halo, Selim Zeka, përshëndetje. Halo, Drilla TV. Po, ka fërdajti, ma vonë hi. Nuk ka, nuk ka, këpërdajti. Kur thu i dhën? Pa, mja ma ajte në YouTube e sfort, i bëj kur du. Prej muj sigur t'i bëj. Amo në këpër du në. Po kry brin, po bërë. Po deki, që qiri, ja qiri në. Bedre, ka me i kse ora. Po me luj. Hello Vox Tube. Qëm kish shkru? Qëm sa lujo minjeti. Qëm se për mu për besin. Qëm se vgo për karës shkoshen hit. Qëm se me i djanë pëslojnë shdo. Ma te vrave rejtë. Gjigi Kashti mu koni prishtë. Me funu shdo nash do dit. Si Pablo. Gjigi për kejtë. Mirë kanë lujtë. Bismillah. Tu thon zot falma se m'kindo. Me kat haram vizori boj kombo. Falim dirit zoti ma për talentin që ma ke dhun. Jon fero këtu ku mod prej zero. Po ka rumë atje. Gjan. Përde? Nuk me gjithë një rumë. Petër në rëzit. Donart. Si dijet bro, nashta bëjnë e arë, po. Ha. Të nejt me një me Gjonin, qëll. Hm? Të bëve. Ku shka rrumë atë jemë shka? Shka të... Të më dhe duhi. Ka nejtë bro. Të dojnë Gjonin. Maj mire. Manikin.
Nie, wczoraj nie miałem sesji planej, wczoraj non stop ka kto? Wajda? Wczoraj fuzu, wadawe. A na mu kto? Invite. Your record, on bone invite. Czy to mu lidę, nie udzi? Jo? Dasz, no? Aj, chili, o tym jest katoru ura, jo deadly. On je večera na maximum jedan jogurt, ani dolj mi kad džuni kreć. Hvala ti. Aj čili, aj čili, aj čili. Ne, to ne mir drila. Okej, hajde čili Alban Baba. Čili Rumen, Squad, Sunhook, TPP. I qena idijat në chat, edhe rrën që të kërtomo në... Me bo start. Jam të ero. Jam ri... Dang in this DJ, Bobby with a head, yeah. Rysa se se që shka kjone, tali për gjunit në tona, që shni? Ka dole, të të prejko për tri. A hi më varzona, ali lujmë. Deadly, që hen gjoni ma vona, do të me dalë vetëm ka PCIT bus. Po njëherë për lujnë anë a light, sigur t'ju në atë i kam 5, 6, është të? E ta naj prej gjashve që je qut knejna deadly, nështë ta ke gjoni e ndërën. Qka bje? Për me lujt varzon të ka deadly. Deadly, varzon e deadly. Deadly? Deadly? O deadly? A te jo te atë 70? Edhe knej edhe anaj dole. Ja ne ka qo. Që ti bën tani dogi s'pam na tona? Dogi edhe gjën, boni bashkë me mu tani livret në këtani folin na përqata. Iko dog. Pa shpejt i na unë sa lija që janë unë, a në qatër pa të i porës. Pa të i këtu porës, po da. U ale. A që pari i ka kusë, e? Për në së fëmë, blera. Pritë se dogi njerë është të u marrë me qatën. Dogi s'ka vakti më marrë me njëve. Për rea gjënë, mëse... Së në kina më vona me dogi në kërë. Kua dogi? O dog, leje spimin, bur. Hec in rum, tani e bën, ajtëse. Mamja. Dili. Pa do, Franci. Qoni ta shtrolavut, bur. O gjon, po t'njek o bur, se s'mujna mu koni zet. Njek, vesh dhe i sa t'bom i bash, bur. Cześć kęgę nawet. Myśmy tutaj czerwę kiki mejkę. Mind overhypes me. I'm lost and I'm hiding it. Lost in a hill. Ain't no angels around my side. I'm lost in a hill. They cut my wings so I couldn't fly. I'm lost in a hill. Can you feel the pain that I have inside? I'm lost in a hill. Can you feel the pain that I have inside? Si Pablo, Esco, Lekium, Tubu, Bismillah, Tulson, Zot Falma, Sem Kindor, Mekat, Haram, Vizori, Boj Kombo, Falim Dirit, Zotima, Për Talentin, Që Makedon, Jom Peru, Këtu ku mod Pizzeros, E Keq Kadusi, Pablo, Esco, Lekshum,
Zot falma se vishtim kindo. Pojt, pojt, më së nesë, a hi brida këto? Qelë që ruma, nuk ki nevoj kërkoni me bo kek, sa i nashta njeri ka pri që so, për me hi ati e që e ke bo kek. O kon tjetër kështë të meneve. Veç është leja fundit për t'kallzej në rumë se unë kësha dalë për rumit, ose t'je këshin që veni qëto. Se s'ki nevoj me bërë kërkan, kërkëm, po mas është leja fundit, avdje rumi fundit, s'prish pun, se s'kina me lukët ma, për ndryshe, s'ki nevoj. Arë, a këme. Po jemë ti? Kush është t'i gra, Lian? Kush është t'i gra? Kush është igra? Po, e di. A hi në rumë, o brit? Ja, tha, në ta. Mëse për nëse brita ka me hi spectate. Okej, Alban, prit. Dej sa taja pune sinjarin. Deadly e ka qit bro sezon are, na i ka thuj, battle pass nuk ko heq. Skina t'i jep fall, dhe më thonë, logaritet nëse kish pas në battle pass skina, atëherë i ka bo kështu fall, edhe puna është që e nga ka hek rankin, bur. Dishysh nga ka u pak vëmejtë me lujtë, se së... Në fund t'jam, rëj gati, bur, që ta hek, që këto, që ta hekin? Sluët, e ka hek rankin, bur. E, nga më, o, te, o, Alban, hek i qëta dë, pi qëtuhit, e lem veç që djallin që e ka emrin arë, akëm, te spektet, veç arë, akëm, lem, edhe e mshel këta, adim e mshel, mës me ne i kërku që i këtë se këta dë, mund mi kalzu ekipës vetë ku jena, na, dhe zbën kështu. Hop, Deadly, fart me një anë, ama jabe, jabe. Qje? Sluz, bur, të shysh... Jo, prete jashtë, se dje i ka shti. Bravo, qashtu, një e mshele, mirë, ta gjves, heqe që ta kone kick. Se s'ka nevoj kjo me i, na kena i me lujt, jo me po spektet, na veq që i na të bo livestream, si na të po spektet, ka i kjo. Edhe plet kurtin qaj arë, akëm okay, që paska që ta mrejnë kurtin, okej. Okay. Munë që mi afut start, ose prit dhej sa t'hin që ata që kanë dollë. Prit një sekund 2, një minut 2 dhe tani startojna. Bënë mërë bashku, ollë gjem. Pedre, nuk ka të moda për të njëpshme, reaktiv bërë shme. Futja starta, shajde. Nese. Vum vum nëse. Ish kanë një në bëngi duke, a, da ka përshet të kanë zonë amënë. Ene, ku me ditë bur. Së përdi që amë tonë, ene. Korosat. Angry Dog Wolf ka shku kalionën. Krokodil, të i bëjtë e shkurt. Ata që duhet me lojt, ta ikim që telefon. Hello? E një duhet nëjë? Burt. O, që shumë dhe këtë da. Po po, që po? Yes, I hear you. Okej, ba. Hajde, dërk. Ku përshkojmë? Ja, lajt këtë me lojt. Të magazinat. Patan. Por të ishëm i Fortnite, ja? Se kam vur të PC-a jam. Alla i nga qaj dit doga, Fortnite për lujt. Me një kësi. Që që ka ja, me një Death Run. A që...
Aj mafi. Dog. Gjerështat ngujt ishte ja, edhe në sujë kështu. Ma nëvroj. O blan, so hajte në paradajs. Kalzaj birale. Se dok, mësë për lavë. Edhe atë sandin tashti, ku më dit? Dok, dok shumje multisola. Emrin Angry Dog Wolf. Në profile ka leon krokodilin, vetës si lakureq. Pësaj e live. Pe dhejtë. Kombinimi, va. E dhije, kom qit atë në TikTok, atë video në kësi. A ke qirë TikTok a? Po. TikTok, TikTok. Gjoni më ka mu të blok. E kom qit ato që dhe i kem navi edhe i bugin. Pësimi një ka dhjarve, qej. Që? Mësimi një ka dhjom se s'ka malone. Po s'ka më varë, qysh pëse? Ro, t'i kush? Ake, nice, bravo. E shak i tohë të rejt... Gjën të ne? E qita vidohen... Phil... Ka bombardua, i ka bardë në mi. Hop, hop, minjar, minjar. Qone t'ashtë si t'a bëj follow, shu qysh t'bim followers atë. Po për këtu, këtu... Tu pëm gjithë ke si bagle. Pe shof. Po, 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 shof. I kom lo lo, nak njënën. Qa vet jem? Që që të minjarë përbollë, tre veta, katër janë, rruju gjënë, të të përbollë i ki, minjarë. Qa lartë, qa ne? Gjibe, bravo. Të vetë më vijë që përë. Allaj për më vijë me ta marrë healin burë për këse. O, s'pas ka kur gjë automatik burë. Gjema, kini për najsan automatik me gjujtë në? I got supplies. A do në heal vijë? A dhe shto? A dhe, ale. Që që të dish, shaj që kjo be? Heal. Kom, kom, kom burë. O, vesh një armë automatike nëse i ki dy. Ja, burst kam, kum lo vektar t'ka. Oke, le, fuck it. Që kjo Albanim që. Uuu, shumë kanë rogë. Shumë as pluma e loqë. Jo, po mirë, mimi, gjigi, gjigi, bravo, hajde. Ejta, unë e t'i gosh, shuj, shuj. Ku je gjënë t'ju? Te gjënë, hajde, hajde, te gjënë, kejtë. Në qitë magazin për balë, se t'i kërë. Kejtë gushë. Qëto a? Po, qiknej, që t'i ka u shu. Adë e s'tash, adë vaj se ajna tënë. Që më së dalë jeshtë, sigur. Enemies ahead! Shpar lagi kam. Po duk së mëtët. O, një boti që këna pi 7 veta, ka këna me dejkan. Enemies ahead! Në kinu, jaj. Ja, boti të të. O, ekip, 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 ikni, ikni, ikni. Ikni se s'kem skupe, dhe. Adë, adë, se vajnë të qështë. Jo, pas no. Headshot një, headshot një. Ej, pi, kësaj kodrës kam gjuhë në dikosh. Gjus po dek, qaj vun. Runo, runo. Ate, ate, shkaj. Ate, mësa s'ta ka nga i far lutë. Headshot e kom rog një. Ka dollë si s'pën gatë mundu më kon dikosh. Mark the location. Po, po. Që, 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 që. Runo për para i kena mësa bitë në. Qëto e në fill? Posht që më në? Që s'to posht? Ka ki shokin ola. Uj, ki, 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 që, që, që? Ona që, ona men. Kade bre. Pse, dog, dog. Vika dikush tjetër, dog. Po, po, shuj.
Kanon. Rabiti. Sto. Ska Rabiti. Urop. Stop. Sto maro burr, sto. Që më shkonon. Ale, ale mas gujt, mas ti gujt shkënejt, 75. Vesh më së nëk. Unë jam të bori, vaj, vaj. Enemies ahead. A i shkojnë poshtë? Dabro me të kitën. O, du të me bo bro pusha dhe me hik vanin. Po më nejë, a du mës me nejt na me një vans. Se një vesh kanë me nabu. A dhe, që e sot me e? Hajde, se, hajde të gjoni. E kom rok, gjoni e kom rok. Ko është? Oh, tjerë. Prej largët. Gjoni a dek i që bële? Oh, në ku shku. Ruiz apë tjerë, apë shef, së në stream sniper në amëtën. Që t'asht një mëjti bro? Se s'ka mu heal san. Gjana më s'ko që aty në i heal, në i san. Ja, që t'asht që i feel t'i. Dog, më s'u go, dog. Okej. Jo, s'ka veqën for ki. Enemies ahead! Coming for. Bro, jo, dog, bro, e s'ka for e di shon. Vro e mëro, dog, se s'kina mu heal u burë. A do bi, së s'kom hill. Që, o, në pas ka thybje. A do mërë. GG, mirë. A do, mërë s'ta. A ki mërë ali, ej, që. E kom një, bro, a ki të. Je pja që ti Albanit. Hesko Alban. Mere qëta është banë. Në ka ardi kush? Puni po. Tjerë. I ka lejt nëllë t'i në kodër. Në ka kop. Apo për pash. O, në vyke heal o babu. Bravo, mere këta heal o babu. O, bur pa heal ka e me. A i t'u i vratë dëmë që t'a halua? Dog, ajde më sumirë me ta, ajde shkuna ka zonë, ajde shkuna ka zonë, se shumë hapë. Po më nej, ajde shkuna ka bëkim për, se shumë hapë tjena. Bravo, dog, ikë më sumirë më me ta. E, qaj për lesh, veç. Jo, finishëm do këtë ka bëkim për, bat kill. Po dhe po, qaj për lesh, qaj për lesh. A ka ru ma gjanë, ja, shka ma. Shka me të kitë, it's bandages, edhe finish të drinko. Dog, adan energy, dog. Tjape. Ok, paska dog, hajde, bravo. Ajde i nal magazin, ajde i nal magazin, jam bëstri nga qëllt. Që? O gjo, musu mirë me të përmaz, bro, se janë shumë qërë. Rri që pjenu, kinej. Ka tha dog edhe i ruma? Kara, asë edhe një kjellë që kam. A i një gati me shku. Nja... Nja o njësa, ne. Jam duhet me bohë dikush. Enemies ahead. Jo jo, nat. Rrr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 r
Can Mastey, jam sugut.
Gjo, më sikur që s'jam asteje. Karo pusht. Ade, ade. Qështu më asteje. Nësë vraj, nësë vraj. Hello, hello. Hello, hello. Qo mitin, qo mitin. Qyqe ata po vin, ata po vin qyqe të jon. Qyqe, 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 qyqe. Enemies ahead. Enemies ahead. Par një une. A dhe të alia? A par një am doke të nejva? Jo, jo, ka arë njoni pe... Adi që këtë lehtesh me të ujë i ka arë dhe tjetë magazinat. Okej, okay. Ndo këtë bravo, ja. Oh, dog, bravo, be. Ti lag max i di, bro. E di se të uqqyri jam. I qëtë, këlloj të qëtë jargi qëtë. Ej, së të keni këse. I got supplies. Kënë da këmë bëhë në finish, falem një, ama... Na vyke hile. Moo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 
heci. Valjam doga, bo... Koga je preporašao. A jebe, te će među on... Nađu ni bljoma pe igon. O, mir ma qatë 4x, bre. Si mu t'mu ish, bro, se su ne mora. What the joll. Bima qatë 4x. Bima 4x. Kapemo në moa. Mirësht. Iktash, rruj, rruj se po t'nukin. Tonja, ej. Jo, se ku mora apet. Se ku mora 4x-in. Rruj qen. Se ku mora apet 4x-in burq, qali që i bro, bo. Nice. Ma më fënd, që qef. Në një për subscribe në tjavë. Gjën, hajde kanal, gjën. Bardem. A morët lutin? Te duke mora pak. A i një t'i po? A, oke, shkoj. Fartë sensivitet, i pas në 4x. GG dog. I got supplies. A da e s'për rrëthej. U, sa kësë i kina rrëthej. Ne i du të shu di ty. Marked a location. Na. Na, chicken on there. Po bre. O, gjoj, që kështu ve burra tje? Po në rrëth o bëdall, hec. Po në rrëth o burr, po ti... Ti kërka i si me neve, na pse na dyr na jetëm këtë e vështë i shkova tje? Po, po të sashti të mytë, në s'kam shabaj. A dhe qëtu kje në shkashtë e në burë. Marked a location. A s'kallë zënë që i njënë sot asëgjë. Drobi pluma të karabinë, s'po bro, t'ashe pash. Hadë, që s'tu kini luti. Enemies ahead! Kur gjelaj, t'ash. A ka një gjelajtë. Ku e gjoni? Që ko gjitë që aty ki luti. Enemies ahead! Ku? Që pikën dy herë t'alash vërë, që ko aj. A ty i marjo pikin është finë që tani, no, se di që ka lishë në pate. Unë u njësa ka shkejnë rrëdhë, në nëkse. Hajde, së ta shkanë me na pjekë, kur ta kalu në urën. Jone, ka shkejnë ka ujë. Që aty një motor që kua ka rrëdhë. Ja, ja. Ja, ja, në qëtu. Me dyat më në vë spreje, me ka më në më gjyta dhe single. Ka plumat të fort ka. Gjatë më ndokët si lojtar, a?
Po po, këto kështë i kalla, ma. Këtë gjelajt. Nashtë ta mas që s'aj lojës, si. Nim dhej. Sa ki lag i bot? Nom. Ko, 0 kill si kam. Fucking hell, bor. Veç të më nalët muzika, së fërni, falem dire jam për subim, falem dire që shumë. Full stream type, pa të ta shqa me bote. Na, na këta e këna ditë kërë këna i. More për stream type, së po ma një, po... Me së vërë së në pasën, se... O da, o gjamë, shka të njëna, bro. Heq. Së të rejë, fa që shpia. Në shpia. I kena shpijat, o tani... Nështë kështë rrithën e kena naltë. Bje më dogët ishin bojë zëtë lajka në natë zidam. Ku bi bojë video në e. Primi kja? Po, njoni ma shkubi që është në qatë. Në këtë në komendë. Mahmet shalë, Mahmud shalë më parë. Mahmud, falim deri bro për subscribe. Më falim deri dhe më shumë. Kejt, kështë më ka bojë. Në 16. Gjizi. Falim deri për subscribe jam. Edhe dy kilë sa e marrë modin t'i. Gjana po thume shkute në olta. Vesh t'kish me lajt kejt bash, bële. A, këta jën të na prit fart, a bëdi që ish. Sigur që t'je i kina, sigur. A, po. Ose... Proj mirë, mës dami, ajde. A... Olo, fa rrethi pa lidhja. Në bëj ka lag. Në këshur nashta që në hinë në rrath heqe. Pa, o, lag, shumë lag. Rrë, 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 ade këshur në masë, këshur në masë, më dovet që në hinë në rrath. Pre, qëto, hajde, alma, qashtë, bra. Rrim off, rrim off. Hajde më s'po kena në fokën me në rarë rrethi. Në fokën e qeni t'i kem në. Ja, ja, dhe i shala në një më rrethi. Familjan. Shit, bur. Ok, hajde, hajde. Mark the location. Po një mrej që kena mi pas ka ona majt. Se ata kanë orë për ures. A be dhe qysh. Veç hajde bu mi rrim si offer. Njo... 2... 3... Veç për të nga dolin tash. Surprise! Nga të qojnë... Bombardim. Ose jën të dosh për së vranë, po? E, që ke kena në të majtë shpia kena, më shkume në... Së përdi. Oh, qëfar lagi. Hajde, Alban. Hajde, së të nëtë. Këtë rrimë ofër, më ka njërë sa dhurë të ashtë. Këtë më shantë verë. A usit. Tëtë, okej, për në masë. Kjo ha gjuna. Kjo mërë që të dika? Jo, vërëm, po është alohën kodër të rrujit. Ha, në shpi, në shpi. O që të... Që të dikon gjujtja për dalë? E po, e një va, e një va. Po që të bosh për thome së në gusht. Po një opa që qëto është që kështë pijan nga të minë, nga të minë, nga të minë. Po po, di, di, di. E kam shill dirën, e kam shill dirën. Kam vera, dy tre vetë, kam vera, dy tre vetë. O, vraj, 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 që me o dhjetë, që po? Enemies ahead! Kur të fërë? Së në maqa prej lojën, borë. Qa shka po la, kërë mjë mrana, ej, shka po tak, tak, në sekonda. Kërë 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 lojën. I jëmë dalë jashtë në sekonda.
Hacı ma falin. Ama fal bir fenikel. Çö doğ girdim daydı basa bas. Red domay bravo. Hacı ma falin. Ma falin. Rest nej, jo men du har saken med henne alltså. Jag tar väl sin kon. Trän kon med henne, dhe... Njön kësi. Njön jasht. Tan. Kup kjo log, jo bërë. Savage Gamer, falim dhe për sugin, bro. Ma më bëj ka një lajt s'pëdi. Tak shime s'pëvjen alë doni. John. Ah. John. A be lui nalë njëa? Të di. Tan. Gaming TV, falem dhe për subim, bërë. Qa bëjnë, John? E qitë me në njën, a qitë dhejës me harët nga për t'ja fut me kështë. Dalim në në atë. A dë nështë që sena, fanë vejë prësë. Po, hajde. Po, dhe la dobë mja për atë. Hajde, Anja. Kushtë që mundet me qëllë? 986 suba, djam. Hajde, djam t'i vojnë anë Nikjo. Hajde, djam t'i vojnë anë Nikjo. Nëngjë ratori. Hello, përqen. Qish? Unë me më kja? Sa kje ishe? Aha, t'i buja që ka t'i qënë go. Të më thëtë, të më thëtë? Angry Bellon, fanë më dhejrëve. A do më folë me to? Që më thëtë, që më thëtë? Ha, do më folë, ama. Ja ma furë, thë bire ati. Edison Lugati, veç pak gjanë, Edison Lugati, qile dhe njëm, nga me gjitha. Qile, imshil spektetat. Ja, dhe zbride në lërë. A brida me hija? Pa e nashtë ajen apet. Përse ve brida me lujt me neve, bur? Pa nuk e të një vangë. Zdin me lujt në duon. Oke, hajt nej, se le. Leta qilin qaj Edison Lugalio, se Lugati, thash për mbu. E thash Lugati, ja? Lugati. Për në da? Po, valla. Më pali Edison, valloj, se më do... Po, Edison Lugalio. Lugalio, qëlle bro, hinë vesh një unë e ka emrin qëtë kështë? Ane brita, ane. Që pat brita? Arë, ake me, po nashtë alun, a do me lujt brit me ne? Ake, fajt. Më shili spektetat e qëllë squat sanhok TPP. Do më tonë, squat sanhok TPP. Nuk e ban kik kërkonin. Edhe më falë se ta ndryshova emrin. Ja, mi, a ki një këta? Las vend, farëndirës, për sumin, bro, një sete. Jëm dek të kesha, lëgati. Qishë me më bakë? A, mdo, a më fëllë me të. A ki fa, bje e, sa her, e kështë gjithë në dek të kesha, jo plesha. Shumë jëmë shurë të keshë në kartë toge. Amo kështëre kjo Akili të bro për një mëtor. Për dë mëtor i ka mon 11.295 views-a. Nga nga sta e. Dobe pasha 3.000 like nga te. Rita, skutit asë një. Kuqët. Nga shkuqët. Lëma kumë dhe me dojës. Dojë, ha? Ha? Të teke të kesh, ha? Ja më kalëcu me dojën të shqe me këtë kumën. O dojë, ma mënë, ha? Qapo thot?
Hajde sad kaču, čuje da su oni, djam, djelna. Hajde dok, djelna ne. Ča pa to, ča pa sad? A, dostanu da. Ti mi jeste dobro, brej djen. Tata bo na bejde. Kaj vzema? What? What is doggy bro? Oh, how do you want to do it? Oh, dogs! Ча, брат, че болта буна? Ля, так че видим, аз така ще към тик-так сам, тик-так към читам. И кабун тикток готи джашт ми. Фалем да е про Субен, Ерблен Лазрик. Фалем да е про... Чем драй кабур, чия, но... Сун кена му бу баш кучиш. Фаце ла, ти бу... Ja, ja. Ti je fat samo ne mefti to onda ješi button. I'm a savage, uvijek. Pada, ne se sin doge, ja fusim kick, baba. A, čaj hini, ja. Kad veta baš, mijać, ja, nao. Ja, mi kajt nono, Johnny, o, dog, prcijel. Bravo, ajde, mani fondo gano. E. Oče ovo, a dobro pravi. Če drugi... Če ja futik ti, mnogo če ja futik ti ga. Pa-pa-pa-pa-ra-pa-ra. Djam, nën qen e nëdhët e një suba. Po mi qëtë mu që të, po valoj që nën qen e nëdhët e një suba, djam. Djam, unë e dola e presëndajt. A dhe ti bojla, e më bederi, ja. Sa suba bi boj. Në të takshu sa mu qënë gjashtë e një veta. Ku amore, aji 70, 10 kesh kore qët internet e rabit, që si? A, interneti! Dole on të presë në light, pse bur? O gjëm pse? E ka kik, po vash? A, okej, hajt. X e dole alana. Doug, del bro. Me s'ja i di, në lejë. Kik mjo, ne i të kalzova atë. Mos bëni kik a burë se s'lujna be. Djem tash penqoj PUBG Lite. S'kine nevoj me kik burë. Saj njeri ka arde ka zonë venit, ta shti... Ja,
Breed që do në hadë e lajt. Se një më palit është kërë e bëni qëta dja. Ose bëni kërkoni me burë kek. Zdip se e bëni. Futja start, ja. Ti sa më ti gjojë. Futja start, bro. Futja start se më ka qitë mu. Qëse të e bërë refresh, ja. Futja start, bro. Qo është asaj ka, po t'ja saj. Atë përvi, po, hale. Qo më shahë pje. Suba, po më vinë mi bo një kë. Po më rranë, sa? Gjana, oke, bila. Falim dire të egzambro, falim dire shumë. Po i këve dogë, se pat një eke, prova me këshyre. Vje, do me lujt duo, shka. Do duo altin goshi. Yes. Pati shodha e mita. Në mund rëtë sëmës shë. Gjanë, shëmë të të një. Pa? I bogele, hajdi ku që është ka vjen. Brida ka vjen e. No, okej, okay, brida. Ja, ja, s'ka mohda vrido pa. Ja, me burës. Si, s'ka bot, kje ka shtë. Sam pa lidja. Ja, ja. Da me nëzio banë bashk. Aj solitelu që e bo një kek. Djam shumë be kisha. A jeni për me bu refresh streamin. Djam e qas 1080 piksela. Se 720 shumë do kshetu do ka. A man krasni që se na bo një kek lejtarin. Qaj që që li rumen. Edhe i tha më se bo kek edhe apet dhe bo një kek bo bo. Po ne do të shpoj parë ti thash pasi ke rumi i fundit, a vjen s'po të bëj kek. Po ky apet ky dytë ju çuaj punën. Ai njëri na pritëm u bë bash. E urrej kur e bën ti kën kek se shumë palitesh. Ai vënë më ke truk. Tan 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 tan. Okej, faleminderit për subin 70 fan që 78 milion herë është më bë, po s'ka gole. Ma konta çel. Çera tut si, tut po bësh. Jo, jo, çfarë thon? O djem, unë pëtho me bërë refresh streamin sa ora se del kualiteti, po i kësak. Veç bërë një refresh, si të nalit veç e bërë një refresh për një, me thonë... 10 sekunda. 2-3 sekunda, kur të nalit, ju bërë një refresh. Edhe, dhe me thonë, këthejnë i të një apet në live stream. Se dhe e ndrej që kualitetin më të mirë bëjt për juve. Hello, shqipe të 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 Tën, tën, tën. Fatë jam baba, falem dhe për subin, bro. Lale mo, lale. Po, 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 që e nada. Së dhe i sa i shkaj zoni me dhe lejo, pal, po ku dhe mbreve te. Hello, Brid. Ku e Ali, që t'jem mes, është të nejtë. Kau që. Por që e kështë e pëni në ngojtë, në që kënej ka ma Ali, Ja, yeah. Në start, që abon e brit? E që për vol që a ka që një dhëmë, që shë shpishin e? Tu i Alice, off krejt. Bë në refresh, vë kështu, bëshkë shkruja të bë në refresh. Gjem, nashta edhe njëherë nalet streame, po djo do një menajt në stop të e bë refresh për arsye që... Kombinime, e, shka, ne i va bërë një kështu? Ndrot live streame.
Tane iyi var. Yok şişe abatın cilen internet free. Kedi. Kapı var. Tamam. Tamam. Ya iyi sen. Tarz mı sen internetten spil traya kaldı? Ya bu ne sema rapet? Ses... Unë e kësha marrë për kësi. Për milion këtë tavës për stream. Këtë internetin një kësha lonë vëzë për stream, këtë qëtër një kësha lidhë. Për në telefonë më fejtë. Ja, po, ne kam shumë rritin e mine, që ne paguj pak shtrajt, amo. Pa e të rritin është i mirë. TPP kena i gjem, apo dhe në miru TPP ajo, se në se pas në fare? Jo, fëtë. Unë ala se këmë bërë redit, të prit edhe një, a i të do mirështi ajo. Jo, më rësë se di kush ka me i fëtja që të start një, rajtë se mirë është. Jo, dhe rikë. Kanonë të që. Jo, më se hajtë. Falem derit jam për subscribe-ot, falem derit shumë djam. Edhe 7 suba na vind, jam për mi bu një këp. A pi bujna son të vjo. Edhe 7. Kështë ti e ki flok 70? Machina. Amu savage, bu. Vlav jam fatlinde. Jo, e ngrën po vesë sa vend ty. Final rima, jo, amë së rrjetë burë në natën këtë me drita dhe, në setë se nëllë. A ke nëllë gjëna? Jo, ma i kom nëllë të, dritat. Drita, shumë forte e paske po. Qësh pëdel që jo drita në zhë, shumë. Që shkru be giveaway, give away. A më W ha dhe vë kështë? W. Për me bojës... Po e qëfar titulli ka me nuk i t'kini më dhitë të kërë. Për me bojë një kësu, ba duhet me anajtë së të këtë orë me Gjonin për të këtë. E veç pak, pritë jam të menu që me lonë. O që farë ti? Le bole varur me Gjonin dhe Briden. Pes bërë. Qëpa? Ok, hajtë mirësht. A dhe mua androve? Po vesh, fu që një start jo, a e këni bërë edhe. Brid? Lava trice. Ja. Jo tit. Kush më laj prejk? Falim dhe erit atë ton. Falim dhe erit për subim, bro. Mirë se erë dha. Ta qësë të... Ardit ka shni që përshëndetit ta. Si po e qënë? Pas po digur për e ndaj. Andrejqe këta bje? Ndryshu kjo, ej! O, ndryshu! Kjo farë ha momi be, live streami, kualiteti me ndryshoj streami bro, se di jo djërë. Se për mërë naj tanë matë, për zbëshëm s'me. Qa mamu, sa vjeti ka dojnë? Qysh? Unë u pjo ka vjetë e mi, jasëm për një. S'mojim. A po qa shkruva, ndryshe ta titulli? Lebe se ti palje. Pal. Kush folka? Falushin nga Gjilani,
Gilani. Nga Giloni. A pa ne buk me gjatë? Ha? Ja këta Gilani të hajnë buk me gjatë. Shejve të shurdu da këti Qa dhe burë pi 5 dhe 6 hejt asa kem maron 6 mejt Refreshi Po të rën e shteti që s'po mblemë përparu Fa miljen Fa miljen e logus Njoni është të bësh shumë një drop të fort burë. Ja me kom njëtë edhe me bërë rekord një të në kohë, live streamin. Po më ne këtë farë lojen, shko ko që nëse ndzër në i klivëllë ndzër të fort. Pej... Kësajna. Pej në fitë se kom me kvalitet. Jo, zban, zban. Hajde, hajde aty, ejt jam, më zbini këto, në banesa. Aja, qive nonë, të bërë në këtë fort burë. Po gjam përna gjithë me burë më banej sa kërcejm? Jo, përse se të jem gjithë në sa të jem shumë. Jo, kështu. Njoni në kam poshtë. Unë e banej. Unë e unë e. Okej. A ki në e kam banej së tonë e poshtë, a? Tonë e po poshtë ka orë. Ka dytë, në ka dytë. Unë e jam, unë e jam. Jo, Brit, të jetë jetë ka. Po ku Brit, a? Jo, jo, Brit, a dyku. Banej së tjetër, këke. Me banej së tjetër, që të tonë është një, po... O, qëfar Eki më në burë. Dyja të meri burë. Shy veç unë, se kam. Hajde më shita bëjë në dobëk dhe sa... Disa dilin lobby jo. Luni mire. Ej, kthejna shpejt. Alkin qa puni bro? Qysht kam loq? Inshallah. Shani në qate ise, unë ju shopi telefonit. Kive banja fës. Kuj? Man, fun. Mështë anol qit muzik sa... Shkaraj. Falde për subscribe, pa ha, më me të pali dhe më bërë në subscribe. Bash. Së në një kur vjenë, odo. E për në hypin që ta në e ka. Më zdilë se të qaj. Që që kemë furë pa pluma? Po një morë. Aha. Qëllë ma dhe e? A pivojnë përsa? E, cënë, hënë, hënë Tush. Yeah. Hets up, back, my truck. Bro. What the fuck is that, dude? Çu son kalon? What the fuck? A dön, anda o şey dayda geldi. Ja, ma që janë Qefo? Ka i final kë? Ma të dejka Mëne të ka kë? Ko diti zuzo në kartje dhe dhe Në ka raskari
Alo Emlai. Aș du-te pe Talina, de aici sunt. Ditur e nisha si të vërë shkollë, si t'i që nisha. Zdi isha ndodhe lo që atera, dhe shu ket lo mla. Hello, people. Ere hihi, aleja e këtu. Moje volje kiki, i thash po du dashni, dashni kiki, unë beqesh tishti. Aleja është duk. Që e marrë duk? Unë e këmë janë i keqë. What? Ja hup, YouTube, ja sub, atë krejt. Kujt? What the fuck? Së vendit. A e boni? 967. Po ja kanë bo, këse bre? Ja kanë bo shumë me konta fake. Unë e jo kësha thonë djemë, shka qenë një palidhje. Vesh për bo sub me u dole emre, sen e unë e kësha thonë filmi e kë. Dhe që edhe unë i po ta 400 di shka 407 ash. I po të kejke dhe mu, në shta. Birti ka ek shumë suba. Kërë suba dhe. Adi vesh ka marrë që t'ka rrinke në t'i bujës? Jo, gjesi diri në dhejtë. Më ka nëllë frimi e këmë dhejtë dhe herë. Ase 2-3 minuta dhe. Aleja e këtu birë? Ale? Ku rekordin e pas në pas lonë, gjithi. Ale? Shkej për diski për lesh. U Ale? Po si kanë të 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 alo. Pse Alkin si fësha YouTube në burë? Që e subscribe atë. Qa bu në subscribe? 967 kanë ja. Për bino bro se këta e kam bu 5 herë për ki njejti. Sko ka e lëpë në ta. Pa jave më që qenë në onë në burë. O për mu isha Allah në 10 vjen. Hajde djamë vazhdojnë. Djamë në herë dhe luj me kamerë ta shë luj pa kamerë për juve qatin. Ta kici pa gokën. Po, po, nga është përdoj, bro. Qysh? E, të prejk mikrofonin me nëjë sana? Prejt, se nështë ato është ju shordoj se ta qesë në venë. Prejt, në veqa, bërni sabër. Bërni sabër. Okej, ta është në regula, halo. Mija, më po është të prejk e konë me bluzë me nëjë sana. Po, në masë të ullke është, a je vesh a jo. Pa, ti largo, pak burë, mëse që në onën. Zhzhzh, nga për ishe vesh, tu. Kështë këmë fajnë që i kje vesh të majnë. Tugi. Eshtë i një mizingu e kje ka hanë. E të bëhtë mirë, së ha. Oh, thank you, bro. Kalat me të të të. Ame. Të vejnë të gjashtë nën lojtë. Êshtë të lejkë. Edhe nën që në gjashtë nën, nëse në si së të lojtë. A, oke, gjashtë nën që më në. Këtë që në mërë.
Nalte Josh nuk kom lind. Hello, Venom. Not just, just a non. See, like a. Not just a non. Subscriber. Not just. Not a just, but. Just big non centimeter at door. Kala për sitë Kosovë dhe s'filim jena, fantesku. Qarë gjëmë? Hello, Richa TV. Poja, qiva në unë shumë keqë nga. Banes jam, mos u Jan, te banes apo? Okej, bash. Jan, a di ku jam banes apo? Na sa tash nit pak zhurëm, se jam te libri mikrofonin. Okej, tash vjen në rregull. Ja, ja, po as. Nitel Shani, hello, hello jam. Kërkon se ke më bir. Në origjin. Jam i Desivojcës. Është datina ata katonor të Desivojcës i thonë Young Paris. Ej, kërkon sobra. A ne, bërë këtu është e. A, okej. Bërë në stadion këtë gjithë. Bërë tifozat. E në tifozat lakë. Barcelonës. He, a jeni me njësë për disë për më përnime, që të në. A, bërë. O ne, kam për se dhja ma qënë që të pisin tam. Edhe unë e kam. E, a duhet të dhati ID card për me ndru e amrin, a? Po, më dhe. Po bil njejtë ose të një. Ja, më nështë. Veç aty, adin që të mopën krakim. Shumë më magi i furë. Vështë edhe i vogë gëllë edhe shumë i shpejt. Pe gjysore e krynë ato. Falem dhe e po subscribe në nësarë. Shpejt më në shumë të një. Mirë se e dhe për 500 të nëherët. Edhe mos i lezoj su, ba djemë, se definitivisht. Ta është vjerë prej 70 fanë subi. Shpete. Po, edhe kështë që... E, dhjem që përdo këtë që këtë karakter si më konë hajna. Ma është kënë po, dorëzat e bardha, mësë po me lunaj qaja. E, mësë të shia, rrët, e ka lëja dhe kjo loje. O burë, a ka me i të bënaj loje mirë në... Për qërës është e kam, a dini me ma caktu në loje të mirë, që menoni që... Sot e kështë që e ndritin të lujt me atë... Dhe fërrest, ha? Skraf e kanit. Me atë farë... Granitin. E luj ke lojen ase... Skraf e kanit. Skraf e kanit. Po, po, para më në, granit jo të shkem mës me livrit, për me punu e ndriti, kaja nonën. PUBG stime, zdi isha ka problem aty se s'kom lujt kër. Lajti që o t'ja hek, rankin, e dhin sistem djelor, PUBG Mobile dhe ma kaja nonën së një bënd 10 minuta në loj se ki dhe më thonë qëtë loja gjunë sa nej sa kënej Palun kocë në loja Dikës... Po... Aden... Së përdi që më thonë në burë së përmëj me pa nej loj që është stabilitet Unë kisha thonë këto 5 CSGO-ja ka këndë... Amo jo bro, nëjnë ato full kompetitiv Kompetitiv? Për nejse edhe gëta aja e mirë, po se di... Dove të kanë zonë në një loj? A ti po vanej ke 5 orë në loading. Gëta aja në loading? Më kështë mu më beqen gëta 5 për me bo gora kësi sene. Po ose me lujt ase... Që thovejnë ato farë? Me lujt ato... Misionet, postat.
Kështu të gjumre. Aha. Këtu mnu, okej. Që ka thoma? Shuk buti. Alla, alla, qëtë dhe dita, pa lujtë mate, kur hina me gjonen. Ja. Pasha alla, njeren, në gjumke, ujtë gjonen. Hello, Flendens, pas ma po për të një. Live e brido t'ja? Po. Okej. Djam të tretjen a live, kështu që... I shkohen Twitch, tash ish mbo 3 squad live. Si. Po, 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 po. A ne kështë pa të rrëve për jeri, po YouTube ja ka... Ja qi, ma men... Ma, gjanë, unë të ishëm, unë së më isha me të potu se të ishë shumë i flesh në live stream. Unë qëtu s'ka shansa me shaj, e vës që jetë qinë unë me shaj, korre, qe, qe, qe. A te më s'ka për kare burri zdoja. Ku! U, se përla që dhe ljashtë e pëti qi. Pëti qi, këhe, dhe së më shaj më në live, e u, t'i ljo. Katerek s'kine qëte. Së më shaj ka në live. Shkare, jeti më shaj në live. Që t'i një somës. A, fat lindi me, këtë kërë t'ja bëjë qështu, a? Qakare. Qakare. Po, këtë bëjë, po, këtë pasha. E di. Zod, e vështë që ja këmë në të gjusë të të mirë. Gjikë. Ja, a da bëm, a da më të bëjë test, a kam nejnë. E të fulli këtë. Në që jatë në knukin. Në këtë. Hej, Gjana, e të mirë? Pa. A i fëllë t'i bridë? Hello. Gjonin jëmë, qëmë të e një heq? Jo, jo, ka prisha e këti mikrofonin. O Gjan, o Gjan, a shërdova, o Gjan, o Gjan, nane mikrofonin, Gjan. E bje? Fëtja reset, Gjan, Gjan, fëtja reset. You cannot book. Fëtja reset. Oh my god. Shërdo, se? Kukja që i ka të reks? A kam bërë. Posht, brit, posht, që qëtë e këtë posht? Ve, dhe këtë pasë se e në mija. Oh my. Brit, aje që... Po, hip nalt, ka desh për me i më shkallë për në tretin kate ki. Hip nalt, ka tret për bëllë në bëllë. Gjan, si jam të të një, Gjan. E, be? Ma fërro mikrofonin, ja... Po, Gjan, si të një... Ajne i të më në i tash. Që e se më s'ka i nërës qëtë, op. E, po, tash, një qarë për me. Po, ja, ozi, tash të... Këm të gjej. Brit, për një me kia. Qëra bro, kër të hypsh aty në tytin katë për me dollë tre, që me thonë për me dollë jashtë, për me hypë nalë për me aty. Aha, që atje, doa që me një... Ka që kështë rrugën së shërë që të... Ota hajde që të shtojki, që të shtojki. E, që bërë real player është ka hajde shpejtë. E gjitha, gjitha, gjitha. E më shtë ka të amin e... Kam 3x. Ja, kam 3x. Ka 3x po të shtë bro. Ok, ka bro. Brita, vje që të më... Këtu mirë o mini, i marrë për që si zone, se me më njështë të keqë. A i më të ta ju? Njo, për s'pe t'ja që kë. Bri që... Ah, oke. Që s'dip si s'pëta marrë në këtë katër e këso burë dhe me talonë. Po vë s'pëtam që aty, që aty. Thuti që... Qaq... Pa shupi më mërë sen dhe t'kishka dronë. Uso, granotën e këmë. Shiko bre kanalin dhe brind bre e dhe Shiko edhe emri. A, dhe ata e shohë në emri në live stream. Dhe bre e dhe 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 dhe. Me dy. Bre e dhe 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 qani gangsta. Dhe qen. Je boj. Brind i Pristinës ja. Ko i kishtë pion? Banez, që e tanë. Break dealit. Break dealit i kishtë, sërës është ta? E, break dealit, në që a kilunin? Në fakultet jëmë kohë në aty, të ajo leshe i Maris, jo po të bëj restoran djele. Ja këmë pështirë njerit. Në fakultet jëmë kohë në kolegj i Liria, bro. Së bëj kohëra. A, po, që a kilunin? Së ka këmë lërë. Gjotis. A përra përvatë mund në të para... Gjartjes dhe ki pas zotin a? Shumë a thajtë a një. Jo, i gorim të po. Kjo shre hajka. Bëri që të në katë port, qëre ki 4x-in. Edhe ki meni në në kështë. Jo, kom, kom, kote. E, djemë, a një që knaj po. Pa ndelë për sëpë. Pa ndelë për sëpë shajtë. Jelë të blenë.
It's blan. Hello, hello. Katerik keni kukusa kat. Ekipam ne xem forward. Edhe keni karabin çto. I need to. O. Jo, çora kukosh në banesë çora na. Atë news, news atë. A pionet muzika? Jo. Jo, se kam me ty me. Kemi atë ver. Të luj karabin bëse mene. Sërgjë është edhe bashkë qaqë qaqë. Da. Da, më vetovim për gjumë. Ja, ma morë bombë na. Vëtër, mërë, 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 mërë. Tri bëmë bëj kene. Fundi, fundi. Më blej ka familje. Së dhe nda hi, Shtikar, dy kushir. Shala është dhroj. Do vish apo së do vish? Ma vre. Dërësh apo së dërësh? Jo, pytja nga korona. Që nuk e... E mytë i kese? E njëte, njëte. Êshtë orë një aeroplan, në sol të takshim më së po drop, ku po drop më në këto? Hello, Altini. Veç, shkuje... The Breed. Disa të bërë të kësa. Këti me e tasë. Hajt, hajt. Oh my god. Kuj e të uçku? Pionjere. 75. Ka rogë, ka njerë. Vasë të lovë, këmë lovë. Ka rogë, ka njerë. Ka të është atje? Më shëfë ma spërë. Hello. Bia, abdo kësi? Supresor? Qa? Supresor gjitha. Pre jara? Pre gjitha? Ha, pre jara. Katrix. Qëtë në atë kënë Katrix, a në fora pluma, qa të dëni bërë? Pre gjitha, qa në fori? Kishë me bërë? Në fora është. A kapit? Ka kompensator? Të quaj ti. Më bot t'i shkun s'to mërëna. Pëllëmi të rështë se kemi morra. Pëllë e morë se kesh të bën, lukë. Të kam t'i bujë. Si që jakon vjela. T'i bujë o fjetë. E morra që karabin. Po, së lërë. Vesë së lërë. Më stërguve, të këshajt ma erët. Falinderit për sëpë. Falinderit për sëpë. Se po shkë shke. Falinderit për sëpë. Ka përgivan me jetë. Mirë për që hupë bre. A po, checkpod, ma morët checkpodin a? Pryt me, a, jo me. Ma është lejtë gjithi. Po dhejti. A jo me. Fytoj. Fytoj. Po edhe PUBG Mobile luj. Luj. Nisë në ashtë aji ditën. Luj. Luzi. Extended me keni qëtër, nështaj patë që qëtë të të një. Ok, ok. Shumë pak njerëzë dhe. Së për qarkë dojë në që. Në të ka burë qarkë dojë në që shumë. Ndekja. Në është asë kanë përnë që të numër. Ti va. Oh! Ti va. Jep, ku ma kështë da bojë. Jep, ajde shkoj në kapë. Qëtë të dykën kamera dropi. Që kamera dropi për para t'jam. Hej, Brit! Ose, ngëmë, shkoj minë kjerën, që në rrugë është. Që kërë këmë qitë këtë t'itë. Kështaj. Move, move. Move your body. Nuk pëm hanë. Bërë. Hello again.
Gjoni i ka përqevi që të albume. U me shku me kërë tash? Pa i shkër lanë në rrëmë dhe që në ka... Nusin. Order. Ua qkila? Për shqip, qkil kjes. A më dojnë, që ka për shkil? Ka pëjt? Në që ma vëllonin muë, në që ma ndojnë? Anan. Anan. Gja më në gjitha motor, njës në jo, po në rrath. Pas ka me dek qëke. A dhe që ala të dojmë. Uuuu. U për pak kjo e ti që. Ja, ja, hina pak. O, ty shofer, ka da në mërkë për jetë. A i ka qërë rrugër një të rrallë. Shënë e dropin e. A të që bëjë këtë? A sa dollë për para, të dollë për rrugë, kalli. Të kohë njerës. Të t'i kanë të më kohën dropin, burë. Po ka mori ka nesë? Po që po pështjelë që këtë atë e. Se dhe e këtë e. Gjën shoferi. Kur dani me që dëgjuset të vdhin kërë e fot një sferen. Edhe veç e këta në krytë të majtë në djathë dhe da me atë në jetë. Anan. Që një motor që të përndohë këtë gjënë. Enemy! Shvojti? Dhe, anë e ta qi familje këtë ka dhejtë. Vesh që ka që. E, jo, s'lu i lu e më pali dhe më botë. Eja, jo të kështë League of Legends e një ma falinem bët. Kej, pa e kam kryt si coach, anë e sënë të shosh atë kare. Dhe rrë motorë në një. Hajde bro. Hajde. Qka? A jo të kështë League of Legends e një ma falinem bët. Shumë falinem bët. Një prej të në dhe. Pa, e dyta du të atë pëshim. A jene të bajtimi? Ja, në minimë. Që njëri, ata shkeli. Vë është pas ka po së bëndë zënë, për të qasë për jetë. Su bresër për orëke. Hajde, Brit. Një mërë të ta që i ka njerë komentojnë që si sa në palides, që në nevoj mërë mi majtë në qatë, o burë. Po që janë ishtë lirë dhe më që kërkushë si ka thonë këtu më ardhë me zërë me najtë. Asë mërë mi me më këshu më krytë. Asë koqët. Se venda, për jam. Hajde që për mas këj drop, për mas North East. A më dhërë mbetë të rrëmë se venda. A isha la zdejkë, jo besë zdejkë, mi se na pështën kë. Ko asë në në farë se kësha më bërë të lepë, s'lomë. Këtë trupi mërë, e? Kësë të duan. A dhe me keni? Kështë përden? Kështë mërë gjëna?
Kom së lërë, tatikës. Dyrë ja kam, me së profesor. Qëtë jem, tash të shkon këto për t'i buja. Në jërë ma kishoj të mamën, mas të rapiti edhe herë, ej. Mas të jone dëve time out, dadap. Qo se vin? Asëve? Do a jetë në të këmë këtësuar? Po të të gjojmë Qysh? Rëzija jonë Në dhe zapak zonë rëzija A jetë të mi pëvem E ta dhe zonë Po në dëgjojnë për mrekullive që po dhe të menon zonin burë se s'pët një pimatorit Ufa! Alo, bje që pataj, alo kësë fes, ha? Qaj që trajt i pares? Alej Ko pësa? Rafsh motrën nër jargan taj që një bidal Qaj ka dhe kënej? A bëna dhe në? Nga torë pësur Familje të si Mi vërë Uta që, uta e përpër Njeri Bat Ujra Ujra kom put traktorin e unë pështina Qome që mi ka Votë për shkjede Ja, që është për me verde O, që shka këtë që në pjumë një kina dhe unë O, Gjan Që shka këtë që i denë se kia Apo benzin të këmë së për fëshimë A e lëllë Gjan, ja O, Gjan A ja A di që shka këtë që i burë njerë të në livestreamë po Preke mytën A thu për të reja E nashë të fërë që në të gjane Qatë këtë zini, kanguri Ej, ta që ma mërë motorën, kesh ka të brojt Po përshkëna Ka të rrës Shkën rrës Qatë të cilë Dënë, në qështë është tashë? Ja, së më dëmë se të majhët Ja, së më po, Ben What? What, Ben? Së më më mëllu, ki? Nuk ka bëtë, nuk ka bëtë Ruj se ka asin e më këtër mëjt Gja është mund shta vlog Nuk ka njoni bët ej Njoni në kom vlog Njoni në kom me dverë që ishke qani ka 200 që e kom Kom marro Ajt bri Sa është kështë dasht e migrati ma të horë Nuk janë bota ej Nuk janë bota Nuk janë qënë Sigroj mo Gjana ka do një unë anë, shumë duke përsi përvrej mirë Në këti... E i kom një... Dë i kom nuk Shërë ishte këtë Që shto janë, dës Edhe një me dverë dhe ushtu që të në gatë Hop Ishte këne një anë E ja, po, di gjyshë E karë, karë një unë ishte, ishte, ishte A, bëtë ku ka E mi e trashë E mi e parë Në ndratë, në ndratë O, zdo Se vendë në shpejtë, se rrethit Po, po, aha Gjene, a marmi motorin një këmi, apo luftojnë me qëta? Ma shpejtë, gëtë në gëtë në edhe Kipë, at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 
O ja ci. 34 lion kapak. Ua. Ja ma i cive, John. Ja, pështum, pështum. John, shpejt motor, John, shpejt motor. Pejt, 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 pusta. Jo, ta shpjë shkojmë që të ndosh, ka kojnë. Po, shqinan, i prejtë të jenë rrath o burë, kjena të mojtë, a hep. Hep, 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 hep. Ujene, që kohë shkojnë të pika. Ja, ja. Qëto në lëllat, qëto? Të keni kodër. Te, kjo, qa, që shto në fajt, hajt, drejt. Derit për lojkë. Ta është burë këta i prejs më toa në ratë. E ku prejsh pejsh bjë këtë bagacu të ne e dhëtorë. Qëtor, qëtor, qëtor. East, është east. Bravo. Manajin, se dhe. Mi, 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 u kry me toma, u kry. Që tjetëri është? Ba, shkaj. 70, e kom ytën. E kom rokë 70. Që tjetëri apetuar dhe dhajt që pak manat është e gure. Të hymë ka 2 personë. Gjën 70, pema edhe guri, pema edhe guri, 70. Të fundit gjën që ka t'jen. E, së da, dhe përda. E që të këmë rock elimination, të është pema. What? Ko është e qëtëri që për gjumë, bre? E ka rock që të qëta. Rruj që ato të pema gjënë t'i nëntën për rruj këto pusht. E kumë rogë edhe e. Rruj këtë tjetërën kur t'u vinë me bo. U shku, shku me dverë, gjadhej t'i shky gurri. Po da mu, qërë që qëtë nga smuk. Pi vja rrej dhe s'mane. What? Edhe një e kjena. Po ti nuk e tremër e? Pane... Amo, nështë të sëkhojnë me ta, o, të ashtë... Je që kjo kjello mërë, do më thonë një komikta, të ashtë që kjena një të fundit. Thank you, Alton. Familjë që si më këntu e bërë rekord që t'le uj bële. Ta është fej bërë rekord. Ku ke gjënë, se posh? GG bud. GG jam bro. Keni qëpua. Ordalerik. Vika fado. Ai, que te deu, né?
kjom tubu Bismillah, të thonë, zot falma, sem kindur Me kat, haram, vizuri, bëj kombo Falim derit, zot i mat për talentin që ma ke dhun Jom feru, këtë më dhe djerë Piseros, e kej qka du si Pablo Esko Lek shum, me bo bismillah, të thonë, zot falma, sem tishtim kindur Dias vet qysh mora shum forsun Nola su të shtuva nasi sprov Kur kejt bashk ta Kur shti kan luj Po e kore, bëse që është një është Që ka emrin, që ka qanilin që kjoj, që ta që e qilin Djamon e nështal që t'luj Qati do me thonë Se ka shti gjunin luj, bro Dill, brit, po t'jallë As luj, as me e ka t'i arë Po jarë sa diko Po për me në emrin Në luj, edhe tani kush dani, hajde një të gjuhën e unë luj tani të gjuhën e Djam aty me gjuhën e, gjuhën e është live, se di sa ka me nejt Ka me vazhdu që ata jo se mas ju dalë e streamit ashtë si janë unë Po, edhe që të luj qëto tani shkojnë a ka gjuhën e, kejtë apin në anejna Se gjuhën e tha kom pjek mish Ja që Gjonin e ka qita, për shek shto E ka qita këtë farë kondomin Që për ta këshof një me në live në ashtë kjo Po live, live ish Jo për me në kështo në loja A Gjoni Pas kanë mita Po Gjona, e do në një Po ti Po, o bro t'ka mytë grupë shta një une Ma që t'ka krytë për toki Gja nuk në step Su një bëja spektej, ja na Jo be, qa e dhe, ja fëtë ja, më bëjnë, hajtë Ja, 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 dojtë, dojtë Jo be bro, pa, ja, ja O he glitë Jo be, ajde ajde se po do një pëllumë Ajde i se sërrejt Po t'ja brit li bro, ajde sa që kështo Që janë ola në YouTube, së Allah, shkanë aty ma qëtë se ki kodin mi e përë të jatëshirë Hello, a të kanë olja? Jo, me përës, po me olin kështu Ti kallë gjithë Shkohë njerë më utë Këm shumë utë njerë, brazë Ani bashkë mirë janë njësë, Allah e vitë atë Full vëdnat Valla
A ne e bëjsh reset kodin e mërë qa kodin e qitë që aty ma qitë gapet jo së që kjo kodin. Leopard e Gjakovës. Alten, jo për njësa jo, po në Twitch dhe që o platforma veç për live, nuk ka për video. Që ta ka ma mirë që e kanë drejt, që kjo i ka ma shmiti për video. Loja është i në zgezi da, loja, loja që i dëndës. Ka këpju këtë që së gonë. Më së shoj. Falem për përduhet që jene. Po jo e këtë i në qatë, thash një onë. A, thash që kema mu, pa, që jam anë. Jo, jo. A, së përshkojmë në vërë, ha. Po, në pëqim sa të i gjithë dekësëm, dhe kaguja. Mkali. O mkali, mkali, mkali. O, këtë dhe në djema, o të bëf mirë bjesë të parës, të abonë me hile. Ska, ska vakt ma të mirë për me hunger books e sa, në që si kohë. 3-5 dhe 4, për thua. Ko për dalë, sa shumë ma të buka. A di që në kam qemë së më hunger të ndi, të vesh më hunger mbramje. Edhe këtër, këtër, jo një buk, jo dy, po tri, tli, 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 jo se rëzisht po, shumë ma, shumë. O, si një njerë në letari. Ani me bu me pasën, me bu me pasë për shambull naj, adin, naj specialitet në frigorifer që me pregadit, jo kena njës, po kanë ra atje, blin, kanë ra 220, e pash një unë. E gjitha një. Mëtë tamë. Jo, parë djo, bërë. Tush. Me nëjë takë të. Mbrejtë. Ty së në po të këshërësha. Me thaminje se ti po shashë. Una? Po pamë. E... Qa të gjërë me bu me pasë që shto nëjë specialitet për me bu? Pasha. Pasha, mëmin. Korën të dhebe. Pa pëdash shumë pasha zurëtë. A dy nëre... Nëre, jënë gjërë, më s'më ngërë bukë të nditën, veç më konë shambull shme thonë shpërit i kalt ose me marë plenë ose nëjse me përgjitën. Shërë të kovë da ljujve pasha zote. Atë knonë që të është që ma. Dhe që ishtë së gjukë i kur të përgjitët kejtë të rënqethën që. Edhe kajtë. E, që të kini sajtë. Jo, ma si shumë që përgjitë që nga. Që lërë ki që të të anë. E dhërë në këmë që. A ne më në pëtëm që së lërë ki të anë. 3x, a të në e kështë për juve? Una! Pala e alë. Oh mama, oh mama mia. Ot ka hyr pa lija. Çontën e fortë pas në unë. Po ti të ka qëllu atë shumë fort. Ta shë po është më rëmë tuk. Djemë së të ka dohë të lëbëllën. Së të ka të rurë live nuk ka se YouTube-ës duhë mja qima manë. Se YouTube-ja e ka prish gjunkit. Ma bre ta kaj që fanë, a që të kërpara i reload e kërpja masë në zëbë e... E ma se veqë e prejkë me drujtë zëbër. Me 5 pluma po që përdej ka kërpja bëndë. Ha? 5. Me qëfar pluma? Po më varët e pluma. Ti... Qërja në forest i temi.
Se ki po alat i karabinen. A marrë dhe dhe Sa pare ki marrë dhe atë të në forë? Më ditë milionat i gishti. E i gati. Ku të të së vinë? Dro ti të vinë. Ma bra altin? O, ja të siva në më. Qa me ndru, fuck YouTube, all games, zone, rrënë që e ngri ti, për bukur. Tu e listë që në grupin. E, mdo këtë apet më këtë listë loja. Tu këtë listë loja? Not responding, që janonë, na jam save, bre. Tu e listë që në grupin, që tash? Jo, mëse pas ka qenë. Ja, ka qenë, ka qenë. Jo, hini. Hello. Një vesh kështu të të mbrejt. Hello, të fanë ka thot. Të këtë tja prejki pak gjunit. E këshyra, ne? Kjerë më atë që të ka thonë. O gjanë të qifësha dërgjohën të qifësha. Vje da luti. Helmet 3 pa tërqeth, që po thënë këta tja është. O, jek ma, shvejti. Se mëtë ka patë që ka M4? O, M4 ka deko bro, në update-in e rizë mëse mërë M4-in. Pse? A kam du... Ja, zban, eq, eq. Kam ndryshu kejt. Këtu baba bo vjesej se. Jo, besë se gjujnë këto mirë, plumat se së në të gjujnë mirë. Prin, që këta ma një kërë që se ta një vinë. Në mu ishme nga. Nështë ta isha allan të buon shtim marrë me na marrë neve që të dhe. Pëso me thonë 7-8 sekunda më bëvë. Ka gjë? 5 anë. Qështë? Së po di që është me bëvë një sekund? Gjarë. Del pra, ajde.
ku do me shku. Qysh? Veç po, hajt fojt shafo. Piki e rësput një. Ja dhe pak, ja dhe pak. Gjusë të di që ka të ndoni në. O bëdoll, Don, edhe në Tibuja ka që një video kore Doni ka shonë live stream dhe Tibuja. What? Kjo mërë të në ka, what the fuck, të më nuk që ke që. Kur për thomën e ty që u dhe... Pari ku i dhe. Ti për më nëzë të më nëzë orën. What the fuck? Uzin me re tash e kam bu me janë gjithë den 3x ta thanë këdo. Done vo. Piskam një ardhë. What the fuck? Da si një qora pa vërdu një sen. Do... Shkëtë një vërylli të sonaj. Në shkëtë? Ta, ka po. Njerë këtë qëtë aeroplan, gjallë. Ja, përdo, këtë përdo. Që e mërë në rrëtë, që e shkujnë atë të ura tjetër. Rrëtë. Ah, tá chique. Deixa eu ver. Aí, tu me. Shumë o për modhe që. Jo, valaj. Arron krejt. Sigur në rrath, o fët janë rrath, 100%. Shumë një pjë, një të gjithë suba ta. Që kjerë, që kjerë. Po mi hupë bëdham, po mi hupë. Në rrëpa një. Bua e lea më tajtë. A patë kjara? Polin. Që prej ka fësë të prej kërën e kom prej këta. Po të më shke. Oh, jam do lila. Kes. Kes. Rruje burë se kështë e hongër mikrofoni me kryu. Qëra britës Sanda Police. Kësher ma britë që komënë, ti kësher ma temën. Qëra
sak. Hajt, goja se sak. Kliqi. To veç ore edhe një unë një Japoni. A po faktisht? A po që mund nalë në zidë, së mblej këve jetë. A, që ka e jo? Kerët. Të mani mu? Alo? A. Ti e ki klasi. Klasi. I'm a classic. Right there. Yeah, go on TikTok. By the way, what is this? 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 Anë së më shumë benzin. Pre të këshyri ku... ku ka... ku vë vjetë dropi, bro. Që që... ka... North East të këshyri. Vesh të këshyri më s'ka pluma peshe, bre se... se e zëjt, bro. Më në ako, majde. Po, së du, shë majde. Hajde se i ka dropen. Hajde të papa. Mare ketë, po të gjithë. Në hi bëllë. Ha. Shë drepi këtu i. E, qëtu dikone e ka dropën, hëtë së gjënë, që kojë këmë qitë piqëkan. Ne, o, shpa që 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 të ka njëri shkë. A, la okësh, balo, okësh, okësh, okësh. Ajde, balo. Të këshu ma. Që këmë të gjyka? Ajde, këshu me e mësë të shohën drejtë. Jeg tager ud. Det er næsten klar. Dostiks. Kiki. Alla tjus. Ta gurt e bort, han dogen si smoke. Alla pa grafikat bro dhime. Shtum pa den për me vrejt lejtaren. Shum shajt, dhe qysh pëm duket mapa. Pëm lej bari e këtu shumë atë maj se sa lejtari bur. Gjyqe për nukë që këllitarit i ka hyp bari. A në tash me më bari. Uo, shnep. Uo, shnep paq. Shnep. Shkre. Ja, në unë. Ka të heo, du të gjro. Qyqe që për ina ka tre vejta kote, se na mu konë së sallë. Gjysore disë të këshën rrata. Që edhe një. Shkoj. Gjana e shkën anë rrëtha noj. A s'pë gjejmë qatë rrëtha? Që kërëtha noj. O ku kari me gjejtë është. Qekë, qekë. Dhejstë. E, a kene prima të dhejra? Ja. S'po përnë më në... Hacë. A që këtë alë me tre ishe. Që morëm loot në qatë një veç. Që dropin? Gjigi. Tetrat ka një sen, ljama një mu helmet në trishë. Që mund të në tash? Gjigi.
Që pluma dverdhë, kush deshti që atë i kjene? Po shka kësi se, skopin e jem njës të haqë. Që që atë i të dropi e dropa? Skop, së me prej, skop. Hajde, e jyk një ma shpitali të gjuna një vend, se në i qiu në rap. E shpak vështë ta marrë edhe në jem njës të haqë. Ha? Mirë. Vështë ta këshu që ki dropi ku bubjen, që ki dropi ku bubjen. Hajde. Graj qan North East. North East 30. Pa e për nësi pahi. Hajde hajde. Për ta më në mënon ti nërësh. Hajde hajde. Vazhdo drejt qëto. Vazhdo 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 vazhdo. Te qëtë shpija për bomë madhe. Që qëto. O qëtë. Mora më për masë ka kumë për të senat që pi driftet. Ka që smukë. Hehehehe. Sen s'ka busit. Ko të ule bësh. Ja që ka t'i kështë. Shtije dhe. Gjë pëzë. Po marë. Shë pas ka? Që përze, a? Jo më gruz, o abita. Që përze në groze, hehehe. E në këse e në drëvë. Se në groze, tash. Që ta më... E vejta, a njërë shë pas ka se në drëvë. Hello, bebe gjemë. Abita. Në drëvë që përze. Një luti saktu, e bona që tashtë. Shpiton do pluma gjelbër. Sa i ki? 27. Që ti të zezë? Tja pëdo na, o për na jepë, që s'pë të mërë vesë. Pëdo në, që mërë, mërë. Kërë, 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 motor, motor, motor. Drop, drop, drop. Te dropi, te dropi, mësë godi, mësë godi, mësë gjuni, mësë gjuni, lene, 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 lene. Një, dy, tre, qëtë... Helmi trash, helmi trash. Në rrugë kanë trash, në rrugë kanë trash. Shkuna? Yes. Qështë të tjetëre? E që në navet? Watch, bot, bot. A, valla be, jaf kemë të tjetë që ty në da. A, që tjetë? A ne unë i këmë dojnë në bërë? Kjo be bashkë ku be motë se vend të bemi se vend gjithë. Të tekst. Që që është tiksa në këtë, në falë. Jo, sani, sani. O, o, a gruzën a e më furin. Djale në vetë. Gruzën e më furin. Shpërdo, se la qivë dëdët. Më dhe një supresor qëko, a mërë të kësha ju. Po më s'ke e shobrit se mu po më shkojnë plumat burde i sa për rrëtë. S'po keshi po po qaj. Edo edo. Ua në që ti nga më më pëllët, një afë qitë ka një sëtë. Në është të vidhe, a? Motor, a? Unë e më ka të do. E di jam hajtë hypni me mushku në adikon. Një në atë? Unë e këmë në, hajtë hypni. Po të lufi. Nalu, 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 nalu. Për jëmë së në ankerë alë, o të lufi. Më të katër mita, për nërë një apë marë. Bombe, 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 bombe.
Ola i ke kere, a qi valda u bët. Se murt nuk e 4 me që në mëra unë me. Që në me. Për që ajte? Shpej, John, John. Si me pages, jo. Këm se nga që jo lëmë. Što është Messi rreth këtu gjithë, po dia s'ka dishin më shku. Çto na ti ken ai? Çto na ti ken arrove? Pa franova pak zuz. Çto i ken, çto i ken? Jo vetë s'po do më nikerën. Ah. Jo, kështë një ka vesti, ka vesti dika, ka vesti kam dukot. Shumë në mi po, a. Po e në gjë e po. Ku? Koku që ka kësi trupi. Të shpja vogë në dukë. Jo që atje në. O, Gigi. Të kila, jam? Nond. Të kila. Tet, tet. A, dhem, si të njësë më kryë sytë, zdi më daune. Dhe se tavle, he. Ja, da është e une më furra. No, I don't. Oha. Hajde gjamë dhe një loj pëllu në ajko, unë i ka për vejtjes, ma dhe venë që më kërinë më shumë. Gjani, shkon mirë nga propi nesërt mi anis me lujt. Mi kry misionet atër. E kështë mi marë qatë. Kanë, e kështë mi marë. Kanë me marrë adhe? Kanë me marrë përpo karabinën edhe atë... Skarellin, aha, o krypo me. A më kësi? Me instalu i lojt tjetër me lujt. Shara për të bravo. Hajt, hajt. Shara lojt për të bravo. Spri vëla. Hello, I'm from Instagram. Hi, what am I doing? I'm army forest. I'm back from London. Where are you from? Where are you? Hi, I'm Sarah Chamalinken. I'm from Dover. I'm from Hawke. I'm from Virginia, so don't mind if I get a bit more cold. Mos ma ke qohu linkë për fërast. A bina Gjorgjë Pull? Bina be. A din me lujt të aleja veç këtu më hinë për manqë. Po kësë ka ci a i bagjeri hi jone? Kësë ka kësë në bagjeri hi jone? Sha ki me lujt atë e burë, me ndrej shpija... Me maru, mi i gëzëm vërë së në të lejqët. Që këtë skrap mekanikë shumë për i këtë që e qartë është. A
Ama can, e bojna kështë për qam, nëse i na pi dëmejt dhe na live, për qam dhe një ndë me lujt të qatë leoj, të dani pi njëve dheve me lujt qëllë, vërën. Da e lujt qëllë? Ose me lujt edhe... Kohë, kur së nëndë? Jo, ma sa ndaj me hi, ma vo në Fortnite, hi në The Throne, në i sa. O, në i kështë ashtu, kështë, që janë o shohë vlo kjo lujt. Ja, be bro, Fortnite dhe të nëmë, si asë qenë unën. Se kam njetë në plasë mend. A pak pëm lëllë. Qëki lëllë i qëki jarab ti. Para më në be kanë hikë ronë, ki be të rrut e organizatorë i aftë qifë shamë. Pjedhë, të pijë edhe. Ej. Me sa për menë mërë. Po më lëllë pasha. Adin, valoj. Valoj s'po moj me menu në qysh, adem, qysh jo ka funksionu truni aty në vëgur. Apli, për shamu, kërja kam prezentu idejen ati na që aplikën këtë farë punën që e kam bo, unë zdi që ka aprovu ati në vëgur. Se, qesën mo rang ta? Jo, dhe dhe, o boloja jo kompetite, a unë jo qenë qëtu lumë palidhe, as ki rang, as së në të leshet. Shumë pa lidhe, po s'ka mbo. Shërë këti këshërë dhe të që janë rëpë. As ko battle pass, as del battle pass. Ej, saj për battle pass, hajde që jam u battle pass e në në unës. Sa vden, se më të për battle pass e kam buzë gjitën, se shembol për të e për mundësi në skinat mi marë qështu fri, ndrojë qdo 33 dit, a vden. Amo, asë eksperimenti bujarit, zëbën. Ekstrem dështemër. Obdove po, vërë se... Po goti kënë të e kopju, po përgjim për më për një me që ata, ashtë ta. Po jo, nga... Adi qysh... Po në mënej që kjo i ka... Ca të drejta nga PUBG-ja për një me për arsye se... Ajo më konë që i kopju e të bashkë ashtë të padit, o vla. A përdo nëse... Mërë që amë me një farloj aspekti mi a marë punën kjo dhe ajo më në të më thonë në burë... A është të kështë të për, këta nëse kam palitit, se këto sigur të ka di shka. Se këto e ke pa dhe emrin e ka player një knov, e të je. Amo, me e kompetitive, me një dojë është... Sëpëdi jam ujë me thonë, të ru ati të trunit të kartë. Në të e si zësatë, e të të shajon që të dëmnevë. Tani plus hina në deti ledzesha në Facebook edhe në Instagram se më të rësajke se dy qysh më athajke me lujt për rang. Saj... Edhe... For, e mi me më for. Edhe kur hina me ledzu shka me hi mërë kuku. Gjatha të komente negative ej. Më for fëllau të keni qëte. O man, aj na ishmi apet se aksi aty ke gjithë dyti i treti të thonë kom ping, para më nuk përmi 200 ping të pasen. Mëse aqë, në deshjet në kësajna. Pra, pa që di gjokin se pas pa luje, pa njej. Pa keni gjithë bërna i snipe në njoni? Unë e kam, është kjesë. O, vërit. Edhe anë, qëtu këm lënë meni? Anë, shtë kohë dhe shumë para ftyre, pasën pas pos. Anë, a ke i scope për to? Po, Kotrex. Ka, GG, bro. Pa, më dhe që ka një për mërë dhe. Nesë, dile. So healin e pasna. Gjënti e ki me mod sa ato. A vishë të qëllë i? Kënë? Qa mund... Në kur e shë janë që e skrimi qa së mos duke Heri uni Në prest. Ka s'ka o me dhe. Po dhe gjënë për mene e ki me mod e ki burë kështë. Po. Pa mod a vishë me i... Pa mod sa. Pa mod. Supresor për snipe, atë dëni? Ja. No. Sëllë rëkot. E arë, ha, që vëndë.
Në kështë M4 full out o keni post me një vend që s'keni. Që edhe që të keni M4 full out-a? Keno mërë në tesh, më talë. Qije, nanën qije, që të paska. Se va kjo person live. Ti live, zaj shton. Mundej. Jam ja fut me lui TPP por, mas ksana. Da, jo, ne ka dal. Por zhur, saktë po. Po borra më si pa rang shaleshën me lui, na him çatu çell dhe them pinxhurën. Ja, po ti. Qi... Bele shoh mi skin at por, çfarë? Çoj nga. Sna ka me sen tjetër. Valla po bro. Hala. Na gjyri ka diko shë. Mhm. O shë gjyri diko shë me snajbë ala jo. Po që më diko shë keq? Kus leshin bro të gjujtë më burë. Gjëmë si ka e banë të pëta qigojën. Jo jo. Ani jo jo, qërë altirë me asë supresori leshi zona. Ka më rrë. Po vallaj, ndore po atëm supresori, po i keq më kare. Asë qëto e përme së lërën edhe hecëm, hajde. Po arë së lërën. Që, hajde qëto e këmë drop kërë, këmë pro kërë. Një first aid, një zëtë pjuma. Ajt, në të nëmi. Qërë më rëjë së plumë në një dhash e zdi. Farë trupi këshyshe. Që ka shtë i trupi. Vesu në të. Let's go! I need a scope. I need a gun. Get in the car. Let's go. A hooping car. Fall back to safe zone. Yeah. Help. Hoop. Get the doors on that door. Near that door. Ah, mas para mim ter zone out flame. Por mais nada. Flenjë një zë... O të që këna me të të frejt. Ja, më po me bicikl, po më në shtë një. O gjion, kërë mërë këtë maskë? Kujnë? Gjigje visar. Hylës! Ha, kërë, me në... Shumë e fort, të vanë e më në vabëll me bu, po... What the fuck? Buam gjyka t'ikosh. Na pëtës. Hip, ma shpejt, hip të na gjyka, hip të na gjyka, ma shpejt, ma shpejt, brit, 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 brit. Shtom go. Hip, a hipe. Pë. Prestash. Ajo na gjyka buë. Ha. Bo, oh shit. Sta, na ka gjyka në vej. Ja, da më nërës për në dërë në mund të Po më s'pë në gjuna qëta. Po, e të sërë në dërë. Hajt, bile me që shtë se pëllimi është në po. Çilaj.
marrë parkingin, mama mia. Po bojë së tare, amerikane dhe të marrë. Në të dybën e aeroplanë. Dhe dhe lidhë kush me të poshtë dhe dhe së të tejë. Tenë amerikane. Ma shumë gjuhët notës, sot. Tenë amerikane. Ty, bjento. Top, top. Atë mështë të gjërmanë, atë mështë të gjërmanë. Juuu. Top, top. Atë shëtoj, për ne alë koka, për atë për të dhërë. Të në shëtoj. Juuu. Top, top. Ja ka me me shqiptare, me shqiptare me fëtu atë. Ja me me shqiptare, top, top. Mamma mia. Skuza. Buono raggiunti. Në që kohës asë më dalë, më dalë. Ka që pjekë jom dekë të kesh si e këm po. Top, top. Ta do në e këm po. Po, gjuj ka famë, minë. Hello, që të kërë më bëjës. Hajde. Të të rritës. Brit, shko të ura, që këta që s'pikët. Jo, jo, një këtë kanë të përëm. Të ura kanë me naru i përëm. Hajde se gjithë e hajde se gjithë. Jo, sot kohë, po a mund s'ka. Me e një orë, shtatë të tërë madhe, madhe. Oh, nice, she went through. Oh, she went to go and breach the door. Hey, Konyaz in all. Competent here. Go, Brett. Go, Pas të vizhja në sen. Qëpat pizgani? Dekë, janë që vinë. Që e dhe? Asë ati ma... O kuku... Arteka... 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 O ti që është më këshërë këtë gjonë në O me e që është e këta masë Oro Edhe për ditë ka O e në nëpshë O e në O në shumë për këshë O kënë si vapa O së ati O kuku vëto Adë tash, tash e zakt ku janë Adë graj ke e red bridge që ke e ki këta Kuku O zët, o më këshërke, më këshërke një që unë të me na Ja bëj Nare, se nërke e që unë nare Po da vjenit, këna gotu E, punonëm të e që Kënë, jo, jo, ke pita, ke pita O, na gjuj ka të kështë Po pika Pika... Pa të janë fund turës Kena me tek nuk Bët,
E s'ti shkon në shofi pak, ma... Me dy sujt t'i shkon. O nane, mora t'i këmë njëri. Ja, s'nike, sam. Oj, t'i po përni t'a shirë një ashkët. Bedre, ti, bret, nga. Në fonturës. Që tu ka diga, që mërë? Dik, bri, dik! Lema me si Inoki. O, në red, të du njëra. Këthe, nale, bri, nale, nale! Nale! O, bri, nale! O, nale, nale! O, nale, o, bri! Nale, mërë e! What? No, ya. Nessa. Eh, kusho dhe ime. Ecka. Dal çti. Zgjofem ti. A gjon shka të pika, a gjon që ka këm qitë pika në hip nalt këto. Që ne kjerë një rrug. Që dikur? Që njeri përpara, përpara. Oh, këm gjujt të t'ik, si nashka këm pas, nashka këm pas kukis. Që përse ka nëjë këtë ikë, zë? Ja, s'ka. Hajde edhe mi qëta poshtë. O, zët lujta. Që që në ka orë kjo? Së mërë që një mërë së presura për shajtë. You are not problematic, guys. Zishtë të... Që ta që nga gjojtën si në t'u i pove? Këmë zatorë kishti. O, rridhjën. Rridhjën qëta, i rrunë. Jo, besu, s'ke. S'ta ka nërë s'kejtë, se s'ka rridhjën. Qërë mërë e o burë që am lallovë, që s'është. O, bëtë, bëtë ke. Tu të pi babe, tu të pi në une, tu të pi botë, që jam unë. Të shkom për gjithë vëllë. Më ditë kër ishtë dhe këllë ja. Që ka po të ikë ka po të një. Kuj mu? Kuj të pove? Lakë të rëgatë. Ju kanë të ikë se dhe ikë së tarë. Bash. Që dropi në ujej. Po mërë. Pare që jo, s'ka ku e drobë është nuk. Zhë të shmi, ja? Tja vje dhe kime. O, shet. Ku e nuk i? Që e 300... O! Bëm fura nuk, që të jenë? Duja. Se dhe? Lumbja. Ko? Po noke? 300 në zatë. Lartë, që atje të shpia dhe? Qëto djetut më nalë? Qëto filtë, qëto shpia djetut? Na i këshëm ramë. Hajde dhe shkuna ka dore. Qënë që pa, të e në duke. Por tjepër. Hajtë që në zonë një na. Pa. Hajtë që për cilë është e hajtë? Qërëmu, qërëmu. I këta kësha qënë që pa, në më këpëtë.
ku e pese. Ka gjithë dikush që prej... Po po, ne, jo, sa është bashkë ju? Nurko t'jem. E, s'kaj, i kështë ta ongi kry, du m'kall. Njonjo me kështë. Për masë është të gjithë dikush. What the fuck? O, brin mu më nukë. Nuk ku mërën e? Hajde, hajde e hypëm në shpia. Jo, hajde që dësh. A nuk një unë e që tashtë. A rogë ka një unë që. Të kam e mnes të kasë, me nuk fillë të me. A nuk ka një unë. Ra. E ku mërën për komë. Rëg në në kombë dhe ma përmëni. Qini në në kombë? E, zbë milion që da se mu ime na ikën, djema, dhe së një zojna nëse na ikën. Nëse kanë kjarë, për mundohë që kanë kjarë. Jo, une në kaj darë ka kjo, une a kaj tjetër, nëse më nukë e rrashtë. Oke. Oke, ajtë. Në të bërë një shkatë do në dhe zverë. Vesh në kalzën e kujana, dhe? Që të smoki, bur? Pa për di të smoki, kur dalim, kur dalim. A mo, gjanë, mësë po bim poshë, gjanë, mësë po bim poshë, gjanë. Motor, motor, motor. A, që që ka dalim. Qërë e bra, ta shë që ike. Hajde, e dita, bërë. Ka e kërë në motorë? Po këta apet, apet jeshtë a zonës, janë, apet jeshtë a zonës, janë, mësë janë një. Kush kur? Jeshtë a zonë. O, në shtë a silën, më tërqimit. Kush kur në të djarë? Vest, 285. A se këmë nëjë motorën? A su në motorës, su një ke heqë. A një dorja për para motorët, tash më s'po vjetë anu ke heqë qëtë. Të dropi për mi i malë. Normal. Po? E, i gërë në sopë. Bash, në kodër në. A më këta i shala si në silën, se na ikin në dalin tash. E të thunë në dalin të në e ta? Po, da, sigur të ish. Me një të nuk që jenë që ka nalë të po. Ujë më në i bat në ka gjithë. Po bët, bët është. Më sa gjë pjuma se da? Po, kam sa du shtatë që. Co i kije, ishe bashkë më vindë për M20 Road. 53 kom, hajte ka. Jo, hajte të moj, moj, moj. Kom sa du shë, bro. Da dhejtë. Ja, 4. Bërë një tëm, 4 të një. A, po ty sa du shë, pas ka jesë. Sa shpi kom për sigurit. Ska një asë ma shumë. Që jo, nëjë bat janë koda, e thash ku kem na, ku kem na. Pash nalë, a bash, jesëm t'i po. 175, ku kem na burë, porë, që... Kje ka dronë ai botu. Që kjerë e kërë. A, okej, po, po, po. Në kom nuk? Gjigi. Këtu, a ti shke pësh. O, ja pësëm që përti gruma. Hajde, hajde në në zonë, djo. Në bërë kjecë, ja ka nukë. Drenë e këta shka janë, djo. Po gjumë së sëllërë dhe që kënaj. Dy herë dhe qëtë këmë rohë. Okej, ho gjumë. Ashtë të gush për një kjene pesë mejtë që të i. Dy herë dhe qëtë këmë rohë një me dzeza. O jë, s'pina, s'mina, s'me i mamë, se vë uvohën me totë. Ale, përëve. S'luët, s'luët mobile të fëpë. A djema luët mobile të fëpë. Shte servejre, besë është përdi. Luhe. Edhe, edhe.
Që është bësho njerën? Rruj, MK paso. MK ka. Unë s'ka mu heal mo, ja anë me t'kete pas t'kanë gjegje. Po t'u morë, unë e dorë që s'o dush. Unë ka që pu me. Unë ka po pësh. Shkej. Gjegje bro. Ta që janë sa dë në edhe, që ku mbro për të qëti unë t'kire. Hajë se që të kikëse në first aid aso dush. Abo, ta që është në regullin. Të bashën në manë të kodër është një. Që, në të është. Hello, hello. Bashë të antena. Po, që e qiti kytë, ha? Ja. Po më dojë për shafë edhe në ku. Qiti po është, që ku dalë manë të fajtë? Këtë njerë. Që dollë tunel që në të nga Northwest. Te i këtë gjithë. Gjizi. Gjizi nga. GG. Sa i kom rogë sa së një vraj shë aparë si. Ka dhe një level për mërë shapanin. Jalla në ma jo gjenë. Më këm jetë një full gjenë. Së është që më zemë në të përë. Ale më të përë. Po thojmë që ta me i mobile. Fuk. Ja, dhe shu ishë më përta një mehenet me qirë mobile. Ishë në është nëjësë rapetim që shto a bëjmë nëjësa. Ej, gjemoni i ka i përqenda sa kalen i bukur. Ajt, në të rejmi. Në të rejmi i gjemë, në të rejmi i gjemë. Qim, qim. A dhe ta nore dhe në lojë. A i djem, na të remi se edhe më përnoj në lojve në GG. Që thua? Shimi sët. Ma së të më thure. Ma së qëmë për gjumë. Hajt, na të remi e streamit për dhe më një. Na të remi. Që stop? Stop Discord delay. Djem, ju përshëndes tam dhe, në lë dalim në këtë të tërë. Po, se këmë kamerë na. Që kjo lajtë si Free Fire përdo? Qa? Ju përshën të skrejtë dhe shajnë ikon. Qa këtë të së në bëj 24 orë se më ka do live-in. Kjo YouTube-ja e qimja nënës. Më ka do live-in për gjys. Ta më nikon bëhë 4 orë. Vesja ka fut. Ma nalë atë. Herë, u bëjke, ma që të atë këtë kodin që hajdo mobile, ja që nkaluj mobile. Ma ndrejke kodin e streamit. Këndejt për subscribe. Alpha Gaming, këndejt. Ma ndrejke kodin e streamit e pa kodë që më bënd live. Ka më në beshë e satë ma kodin, u ndrejke edhe her. Du të mi startu këtë kompiterin me hi edhe her live, mas në i vëoni. Po është që është do live i së në hina shpejt. Për e përshën të stangër për shukon. Natën e... Ja, ja, dola. Natën e mirë tëmëve, falderit që këtë. Timin live atjerë, jo përshën të stangër. Bye bye.